Në mesin e tyre kanë zënës që gjatë pandemis nuk arritën të mbajnë mësim. Ndjekja e procesit mësimor nga distanca ishte e pamundur për ta pasi nuk ishin pajisje teknologjike. E dikush tentoi të gjente një zgjidhje. Na kemi shku në për familje ku s'kam pas telefona, që të detyra i kemi fotografu dhe i kemi përcjel të mësim dhonsat. Për shkak të mungesës së pajisjeve mbi 70 zënës në shkollën Mihail Grameno nuk kanë vijuar mësimin. Drejtori i shkollës Ismet Gashi tha se me fillimin e vitit të ri shkollor, këto raste mund të dyfishohen. Dikon 72 në bazë statistikave që i kemi, që nuk kanë pas mundësi të pajisen me teknologji, sepse një pjesë e tyne janë në asistencë sociale, një pjesë e tyne janë të komunitetit, një pjesë e tyne ju mungojnë edhe një prej antarëve të familjes. Gashi tha se Ministria e Arsimit do të duhet të siguronte këto mjete paraprakisht, pasi që po vështirëson mbajtja e mësimit. Edhe dasht me kohë që të ndaj buxhetin edhe të pajis shkollat me teknologji, sepse kemi di që kjo gjendje do të na shoqëroj edhe një kohë. Për këtë kohë atëherë është dasht që kompjuterët ishin në shkollë në shtator. Me një hallë të ngjashëm janë ballafaquar mbi 9000 nxënës në gjithë Kosovën. E nga Ministria e Arsimit po thonë që sigurimi i pajisjeve teknologjike është në fazën përfundimtare. Dikun rreth 9000 nxënës janë gjithsej të cilët kanë mbetur jashtë procesit të mësimit nga distanca. Megjithatë, numri i pajisjeve është më i madh i siguruar, do thotë kemi siguruar pajisje edhe për mësim dhënës, të cilët do thotë nuk kanë pasur mundësi të sigurojnë pajisje për realizimin e mësimit. Momentalisht në disa komuna është ndërprerë mësimi në objekte shkollore për të vazhduar virtualisht, pasi janë paraqitur disa raste pozitive me COVID-19 të mësimdhënësit.